Akrobatja dhe bashortja e artistit të njohur Skënder Sallaku, artistit të popullit, në fakt vjen sot me një rrëfim personal për karrierën dhe jetën e saj. Vitore Sallaku është rrëfyer për vizionin e pasdites. E ndjekim. Shikues të vizionit të pasdites, ju përshëndes. Sot në këtë pjesë të emisionit jemi zhvendosur në një familje që në fakt ka përçuar shumë vlera artistike në shoqërinë shqiptare. Bëhet fjalë për familjen Sallaku dhe unë sot kam kënaqësinë të kem pranë një zonjë shumë të nderuar, e cila në fakt ka dhënë shumë vlera për popullin ton, sikurse e thash, ajo është zonja Vitore Sallaku. Përshëndetje. Faleminderit shumë që pranuat ftesën e vizionit të pasdites. Kënaqësi është edhe imja. Faleminderit. Ju jeni një ndër ish akrobatet më të njohura në vendin ton, keni marrë gjithashtu edhe titullin mjeshtre e madhe. Është një privilegj goxha i madh për ju apo jo? Shumë i madh është bilet, përse aktiviteti jonë është shumë i vështirë. Gjithmonë unë kam lujt me jetën. Kam hypë në majtë bambus, të ratë e madhe në valë, një drutë gjatë, bambuje pritu atje në fund këpë vodë. Në dhëmë kam pas një aktivitet shumë të madh, shumë të bukur, dhe që kam gjithë gjithë botën me te. Munda të regoni pak për fillimet tuaja si akrobate, cilat kanë qenë vitet, kur jo nisët, edhe kush ju pikasi se ju keni talent në këtë gjë? Shpinë e pionerit, që shkëshin gjithë kalamajt, atëherë se të shi i kanë lënë këto gjana mirë, për shpia pionerit kishtë një gjë, që mblidhë të gjithë fëmijët e moshave të vogla, dhe i në klasën e 6-7, që më te për jetë s'kishtë aty, edhe këmë bëshim aktivitet fizik. Aty, erdi Telati, Telata Gollit, që ka qenë atëherë akrobat, po ishte një nga njerëzit që kishe gjithë dhe cirkun në kontrolin e vetë. Se, jo se ishte, se ne kemi qenë pjesë e stradës shtetit. Kemi punu, kemi shku gjitha ne, dhe kemi pas aktivitet shumë bukur. Edhe nga këto fotografia që shef, janë pjesë e aktiviteteve të... Gjitha aktiviteteve që ju keni bërë ndër vite. Ndër vite. Mund të specifikoni ndonjë që ndoshta e keni me më shumë merak, që ju ka pëlqyer shumë? Numrat tonë kanë qenë, i imi të paktën ka qenë i veçantë, sepse unë kam pas një plastik të veçantë. Unë, për shembull, bëjsha vertikal me durë, se vertikal i themi ne, dhe duhet edhe komët në lë. Ashtë, vertikale dhe u paloshën dhe kam në të gjitha ato aktivitetet e mija. Paloshësha dysh, masaj thysha durët edhe gjokës i bite në tavolinë. Kamët të dyja i bisha këtu ke, keqa. Edhe levisha. Dhe në aktivitetet e mija ka qenë shumë i bukur, kemi bërë një punë me sakrificë të madhe, dhe kam shetit po thuj se gjithë botë. Ky profesion që zgjodhët ishte sepse ju e donit apo aso kohë deri diku edhe detyrohej nga prindrit? Jo, unë isha e vogël. Më thëmë, mërë në që 7 vjetë që kam fillu aktivitetin, që në moshën shumë të vogël, unë kam hynë më morën me rogë. Edhe kam qenë, domon, kalamar që kisha rogën më rëmanë se gjithë. Në ditët e sotme, në këndvështrimin tuaj, pa, është zbehur dëshira për të marrë me akrobaci? Së shof asni, është të mam pytje me men, por që është një profesion shumë i bukur, për që ka dhe vështirësit tja mrena. Sepse, unë për shemë, ka mra për i nalit, për s'ka dërzotin me mërë. E më rëzove dhe së më gjithë gjohë. Në fakt, më ndeshat ju pyes edhe për peripecit, vështirësi që keni kaluar gjatë profesionit tuaj, dhe dikur keni thënë një frazë që në fakt na kam betur në mendje, që mjeku i cili ju pa, tha nuk e di nëse zonja Vitore është apo jo gjallë pas ati incidenti. Ashtu është, sepse unë prej natyri kisha një plastik shumë të lirë, edhe u palosha kështu dysh, që asnjë nuk i ka bëhë ato që kom bëhë në kaqësa. Se është, janë dhe ca gjyra që janë të veçantat, të faluna prej natyres. Po, pa tjetër. Cilat janë momentet më të bukura që ju mbani mend, qoftë edhe nga udhëtimet që keni bërë? Nuk më thush momente të veçanta, sepse arti ka të veçantën e vetë, dhe si do që tjetë, dhe më e tërheqë spektatorin.
Edhe gjithë. Besojnë fillimet tuaja ka qenë pak e vështirë, por pastaj me kalimin e kohës ja morë dorën apo jo? Jo, të gjitha të vështira. Sepse janë gjona me zarar. Po kushdo që të thotë nuk mund t'i bëj ato që kanë bën. Është prej natyre, pata fatin që të shkoj deri në Amerikë, prej Amerikën, Francë, prej Francë, në pothuajse pothuajse në gjithë botën kam qenë. Suportin e familjes e keni pasur gjithmonë? Unë babën se kisha herë se e kishin vrarë. Ashtu ishin ato kohë atëherë, ishte profesor, doktor, kishte marrë në Austri, edhe do të thonë humbi dhe jetën. Ai kishte qef që unë të bëhesha, se shifte ke unë që kisha një plastik të veçantë. Edhe fillova të më mori për dhe ai më çoi në shtëpinë e pionerit edhe aty kam filluar aktivitetin. Patë një kundërshtim nga ana e tij gjatë konferencës së Pezës apo jo? Ndaj diktatorit Enver Hoxha. E vranë kod për qefin e vetë se s'kishte asnjësia i pikë se kishë marru në Austri. Studimet e ti, pa? Studimet e ti ishte njëri që kishte të dhënë si tush një kudo që shkonte kishte e tërhiqte tjetrin. Do të thënë kishte një natyrën e ti një njëri që të tërhiqte me zërë. Punonte shumë bukur. Ju arrite që t'i gjeni eshtrat pas 50 vitesh, apo jo? Qërblerë ka. Me gjitha të ju nuk ndaluat, për vazhduat kërkoni po, për eshtrat e babaj tuaj. Ato, a ishin, a sishin, janë ca gjana që të kanë qëlejnë në mbres, për shemë, se atë koha atëherë ka qenë që njerëzit nuk ishe profesor, doktor, nuk pyqin për asë i gjë, se qarë vlerë e këti vite puna dhe tak pyqin kokë, në është atë kotë e vranë. Tani të fokusohemi pak tek martesa juaj me zotin Skënder, që në fakt është për 7 vite është larguar nga jeta, apo jo? Po. Mund nga të regoni pak si e një njohur me njëri tjetërën, keni qenë një ndër çifte që në fakt edhe sot komentohani një dhe me mardhënjën e ngrohtë që keni ruajtur me njëri tjetërën. Po ne në lidhë puna, të lidhë vetë puna. Ne ishim në estradë, të dy me copë kalamoni këmë qenë. Që 8 vjetë këmë qenë me rrogën e drejtorit, isë si drejtorit. Kështë që dashje pa dashje, unë më bonë se vetë në është ta që s'këne u afru, kisha frikë kur diqim nga qfaqja se më fukëshim kështë disa vetë, në no. Kështë. Edhe i thosha së në skënarë, e sa më përcilë e qitë, dhe ishtë në ditë skënarë. Që aty njëse gjithë shka pas taj? Pa, pas të moment, për një kohë shumë të gjatë, aji vite për ditë dirë ke... Thash që njërzit janë të quditëshëm. Pa të njëtë pa gjotë, do të shkoj shonë mrapa me burë në hujë. Të qenë zë me shumë skënarën me vete, në qotë e dirë në shpi për natë. Ka pasur në ndonjë moment rrezikshëm kur ndoshta ju kanë ndjekur edhe zoti Skënder pastaj ka ardhur si ai heroi që e shpëton vajzat? Nuk shkojsha vetëm në shpi. Pas një lloj marrëdhënie me Skënderin, ai ka ardhur vite si që kalama me qotë më deri ke shtëpia. Sepse s'më leshin njerëzit. Kështu që këtë problem kishin zgjedhë. Ma dashë pa dashë ishin një ai marakus që erdi puna dhe sa ne... Se unë isha e vogër. Dhe sa më martu në bashkë. Shoqëria më pas u kthye në një ndjenjë shumë të bukur siç është dashuria. Mund ta tregoni pak për propozimin si ishte? Di që ka qenë shumë unik. Këto janë ca gjëra që nuk ja gjet dot fillim. Sepse pa pas asnjë lloj marrëdhënie, Skënderin unë e kërkova vet, dashje pa dashje, ky afrimitet të solli si përfundim edhe bashkimin tonë. Edhe kemi shku jo mirë, po jashtë zakonisht mirë. Një jetë kemi bës ta bëjnë gjithë si kemi bënë në një jetë të jashtë zakonshme, edhe jashtë shtetë dhe pri Amerikës dhe në fund botës, kërë i thonë. Kemi kalu mirë, dhe kemi pas edhe të ardhën atë mira. Mund nga të regoni pak për propozimin që ju ka vërë zoti Skënder në mes të skenës papritur?
Pa e ditur, jo. Po kështë besote që ishte original gjithë që ishte sala. Menduan se ishte një propozim shakale, themi? Po për të talë, veç kër i gjetë për të talë, për kër është puna për humor, a i gjendet sa batuta që të lente edhe ty shumë të knaqër, po më shqistim për gjendet e mua, po jo, me atë që bëhet e mua betë. Gjithë që ishin me lotë, se kujtëshin se me vërtet që unë edhe unë të kujtëshin se u talë. Po pastaj si e kuptova që kishte qenë vërtet? Jo, po. Vetë koha e sjellë, se unë nuk mund të shkojsha në shtëpi, kush e di se sa vetë ndilëshim për para, edhe kështu që isha e detyrume që të ta mersha skenerin me vete. Një herë që i thashën skenerin su dama, edhe më qote për notë në shtëpi edhe hikte. Mos ndoshta ishte humori i Zotit Skënder, ajo që ju lidhi dhe më shumë? Jo, isha unë që më fukojshin mapa dhe që i thashë skënerit të dëvishme më të më qërë dhe këtë. Në këtë mënyrë duket se i pas keni lidhur dhe të kambët. Me dashje pa dashje, u kriju e afrimiteti. Sot ju keni dy fëmi, apo jo, gjithashtu edhe nipër dhe mbesa. Po, po. Mund nga të regoni pak për to, e kanë trashëguar atë dëshiren për të vazhduar artin, për të studiuar, si kurse dhe ju? Absolutisht, asnjë. Asë njëri për tyre? Asë një. Pse? Në tështë ashtë dhe ajo si shpirti i namës, sepse profesioni jonë ka pas gjithmonë rrezikun me vete. Dhe nuk ka nënë që ta shofi fëmin të birit, të rëdzohet e të sakatohet. Ska në tash kur fëmit në i futë profesion. Në një farë mënyre, ndoshta i keni ndikuar edhe ju me preferencat tuaja që mos ta vazhdojnë si profesion. Po, në asë një mënyrë se unë kush e di se sa e kisha ra, isha ca për lu. Shkojisha, veç kë shkri ka pasjen një në pazari vjetër, ka pasjen një burë që ishte, që menesh me traumat, përshemë, se veç kë vritë dorën e vritë, në shkojisha po ke laku unë. Që mërë babë, pra përdo ti. Mami e kota e në që kam pas bërë para këshu me... U bote si alqi, ajo. Më bote dore nëse komën që kështë e vraset. Zanat i rëndë kështë të pashman këshme. Kështë e shumë incidente? Po. Me gjithatë nuk hiqe dorë nga profesioni që kështë zgjedhur, apo jo? Nuk shkom me në hiqë fare. Tani ju jeni në pension dhe keni zgjedhur që këto vite t'i kaloni duke shkruar, apo jo? Po, dhe kam shkru shumë e drejtë. Cilat janë disa nga vepra që keni shkruar? Një për i tyre është naturisht historia e cirkut shqiptar, ku keni bërë një përgjithsim. Mund nga të regoni në qëfar konkretisht bazohet? Flitet për meritat, flitet për aftësit, flitet për vështirësit, për të gjitha. Më thonë se unë e kam përjetu. Këtë libër që e keni shkruar ju dhe mba në emrin tuaj në lidi me cirkun shqiptar, ka eksperienca tuajat apo ndoshta një historik të gjithë cirkut dër vita? Jo, ka eksperiencën time atës. Po si ju lindi ideja që gjithë punën tuaj ta hidhni në letër dhe të shkruar një libër pra? Po, ideja lindë instiktivisht, se unë kam qenë edhe një vit në Kinë, specializim. Edhe atje kam përfitu shumë, sepse kisha artistat më të mëjë që ka kina, i kisha profesorët e mi. Edhe më kanë bo një, dhe më thëmë, jo vetëm, më kanë majtë, si kur tisha fëmija e ty nëse kam qene vogëri, se unë... Dhe preferon që ti edhesh në letër, pra? Aty i qizë gjitha, e? Aty i gjertë gjitha dhe shprej vetën. Më thatë se keni udhëtuar shumë së bashku me Zotin Skënder dhe në fakt shtëpia juaj duket si një muze i vogël, si kur keni dokumentuar thuaj se çdo gjë, çdo etapë të jetës suaj, mund nga të regoni ndë një gjë? Për shumë nga rafti aty, qëfar keni ruajtur? Lëvizim të shojmë? Këtu kemi shumë fotografi, nga anë tjetër shumë objekte që ndështaj keni marrë nga udhëtimet, apo jo mund nga të regoni ndë një prej tyre? Kjo këtu, në shikon, aji është partnerin të Lata Gollë që ka qenë dhe përgjegjësi janë. Kemi qenë një vit në Kinë bashkë. Atë jam unë,
e paljosur. E paljosura. Tek sa bëni të akrobaci? Akrobacia është edhe këtu. Me një dorë ke balli pilatit, merë në nënë. Me një dorë keni qëndruar në ballin e telatit. Po, është telati me një dorë, më ka majtë mua atje. Nga ana tjetër po shoh edhe mirënjohje që i jepet Zotit Skënder Sallaku pas vdekjes së tij. Apo jo? Për kontributin që ka dhënë ndër vite. As i bëhet fjalë, kështu që me këtu nuk kam ndonjë dokument që të them, po që Skënderi ka qenë një nga aktorët më të mëdhenj që ka pas gjithë arti shqiptar për humorin. Dhe ka bërë një çetëm vetëm mund të them me fjalë me dy fjalë që një talent i pa arritshëm dhe që nuk erdhi më me të vërtet. Po shoqë u prekët pak tani, unë e kuptoj shumë mirë sepse u bën disa vite që ai është larguar nga jeta. Jeta është, ne kemi shkumi kemi ardhur ditë për ditë, e natë për natë bashkë. Po këtu kush është? Kjo është mbesa ime. Mbesa juaj. Vajza e djalit. Edhe në këto foto shohim Zotin Skënder me niprit. Me nipat e. Në vitin 2007. Në fakt edhe në momentin kur e shohim portretin e tij duket një person shumë alegro që fal shumë gjallëri, kështu ka qenë edhe ndër vite besoj. Talentin e ati nuk e ka njëri, sepse e kishtë një gjë që të bënte me zorë për vete. Me zorë? Mirë, unë të falendroj shumë që ndave me ne këtë rrugëtim të ndit një vetëm artistik, por gjithashtu edhe tjetës. Falemderi shumë, zonja Vitore. Falemderi edhe nga ju që morët për si për me bët këtë ndërrisit. Falemderi, ishte kënajtësi. Falemderi dhe juve që në ndoj që të bashkë dhe të shemi në ditët në vazhdim.